esasına. Ascomo. Mermere ya, var derbi. Şikoya. Matrona aktive. Tomahawk'a. Mol Germano. Ah, çıkamıyor rey. Ben arzay değilim. Dua Türkiye için mi? Ah, diyor, diyor, diyor. Por ese del nombre de Ogot. Sabocra. Boa, escapou. Tô na hora de subir, mano. Last number more. By yourself. Yok, hiç bana niye azat yer. Ne oldu baba? Ay! Ma do vorin kërë bërë. Shlyje se hëtë të në ma. Gu vorin kërë të shrujt. Shlyje den. Ne bërë bërë të i den. B
bingo. Gjithashtu edhe ti. Bu bu bu. Kjo ka të më hëgë, kur mo? Që deshtje, që deshtje! A bëti ku dërim? Në në mëjtë! Ik! O, rëmë ty! O, që aja me! O, sa të të me! Shumë e bukur, ja. Kur ta? Ka më ku bëna? Janë rrëve të danë, të prea danë, se për të kopi. Së me njështë, ka sa mu a shlipë. Bukur, ja. Danë më arrimi së pakej. Hikim, hikim, gubaj.